Edhe unë nuk u lodhësha më fare që të flisja, e kuptat? Rizja një ditë, thash me vetë, jo, unë ditë flasë shumë mirë, sepse unë jam rritur jashtë, okej, unë base nga që jam galejzha dhe kam pak atë... Dialektin, shumë, po mua nuk është se më bëndë një probleme, kuptat, unë flasë shumë mirë dhe kuptohem me njerëzit, dhe më ka ndodhë dhe shumë rastet tjera këshu që...